Mirëmbrëma dhe shumit të Alpo Televizion, ja ku jemi edhe sot të dështunë në këtë studio të këti televizioni për të zhvilluar emisioni radhës Avantaj. Sot do të flasim për rolin mesianik të Shqipes dhe filozofit e të madhit Petrozhej. Kush ishte Petrozhej dhe qëfar ka sqaruar ai? Qëfar është Shqipja dhe si i zbirilon kjo gjuhë të gjitha misteret e kohrave dhe të gjithë filozofin e jetës prej mira vjetësh? Për të qëllim, ne sot në studio kemi ftuar një shkrimtare e cila ka qenë shumë afër Petrozhejit dhe është pikërisht zonja Afërdita Zaja që jeton në Norvegji. Mirëmbrëma më së erdhe zonja Afërdita. Mirëmbrëma Aristotel. Faleminderit për ftesën. Po, edhe unë ju falenderoj që e pranua të ftesë dhe do donim të dinim pak më tepër pasi ju keni qenë afër Petrozhejit gjatë viteve të fundit të jetës time, edhe në momentet e fundit ju ishit shumë afër tij dhe keni mësuar dhe shumë nga filozofit apo ato dukuri që ai ju ka mësuar, ato shkrime dhe ato që vetë i ka studiuar në jetën e tij, ato studime që ka përfituar gjatë gjithë jetës së tij, ai ju ka lënë ju dhe një grup i njerëzve që kanë qenë afër të tij ose si ta themi dishepujt të tij. Atëherë, kush ishte Petrozhej dhe si jeni njohur me të? Petrozhej ishte profesori i nderuar, që ndër të tjera ishte dhe filozofi më i mirë në Shqipëri. Pa frikë mund të them që ishte filozofi më i shquar në gjithë Evropën, që ka zbërthyer filozofë të mëdhenj si Hegeli, Kierkegaard, Heidegger e shumë të tjerë. Petrozhej mbaj si zbërthyesi i shumë veprave botërore. Ai është zbërthyesi misterëve në dukshme të pamundura dhe ishte matematician, pioner, zhbirëlues i fizikës kuantike, fizikës klasike, mistik, ndër të tjera dhe kozmologu më i madh që unë mund të njoh në fakt, sepse ai ka studiuar të gjithë kozmologjitë e diturit të vendeve të ndryshme botërore. Shqiptarët në përgjithësi e njohin pra si përkthyes, vetëm si përkthyes elitar i veprave shumë të njohura botërore, në fakt, Don Quixote i Manches, nga Cervantes, Vuajt i Djaloshit, Werther të Goethes. Petrozhej ishte gjuhëtari më i madh që unë kam njohur ndonjëherë. Dinte mjeshtrisht mbi 10 gjuhë, pra përkthyesi gjuhëve të huaja konceptuale dhe atyre simbolike. Gjë që unë dëshiroj të flas me ty pak më vonë, nëse është okay për ty. Patjetër, sigurisht. Atëherë, si jeni njohur me Petron? Si ka ndodhur? Pikërisht. Bukur. Motra ime adhuruese Petrozhej, që në rinin e saj të hershme, pasi kishte studiuar librat e tij, dhe unë për saj kisha dëshirë, gjithashtu ta njohja Petrozhej. Dhe në atë periudhë ishte publikuar libri aforizmave për dëgjuesit tuaj, nëse nuk e din. Ja, po, libri aforizmave, po. Libri aforizmave Petrozhej. Motra ime do shkonte ta takonte për herë të parë, ka qenë 17 maj 2013, gjë që është pak dita pavarësisë së Norvegjisë, prandaj unë e mbaj mend shumë mirë këtë datë. Ju jetoni në Norvegji prandaj. Po. Dhe më vonë, si do ta sqarojmë edhe këtu, po na doli koha, unë bëra zbërthimin e gjuhës norvegjeze. Pra shumë do me thënë se dhe ta kemi parë, simbolik. Unë aty pata një kimi të kristalt, kur ta koha Petrozhejin, dhe matematika ishte ajo e parë që na lidhi, dhe është fjalë për një matematikë pak nivel pak më të lartë, jo ato që ne mësojmë në përshkolla, që quhet gjithashtu dhe gjeometria e shenjtë. Në pikpamjen e një matematike pra të lartë, mistike, natyrore, ka lidhje për shumë me ato që nuk e njohin, numri Fibonacit, pra me natyrën, etj. Si patriotë e flakë që isha në atë kohë, në përmjet Shqipes, a i bënte një gjuhëve të botës, në përmjet i sqaronte fjallet Shqipe dhe fjallet të huaja, në mënyrë shumë mahnitëse, dhe unë më të rojqë shumë, mënyra se si ai kalonte nga një shkencë në një shkencë tjetër dhe lidhte me gjuhësin ishte maramëndëse. Kështu unë bëra nxënëse e tij, dishepulle ose diturie e tij u transportua tek mua, bëni moraret e mësimeve dhe madje i kam dhe të regjistruara shëndicën orare të mësimeve. Dhe të gjuhësit tuaj mund të nxjerrin gjithashtu, mund të shikojnë dhe të dëgjojnë zërin e Petros tek videot e mia, kanali YouTube Afërdita Zaja. Në përmjet orarëve të mësimit, ku ne, në fakt unë, sepse motra ime u kthye në Norvegji, kurse unë kisha papin që isha në Shqipëri në atë periudhë. Mm-hmm. Dhe
përqendroja për një kohë gjatë, kështu që shkoja në fakt pothuajse për ditë. Ishte fantastike, ëh? Petro kalonte me trurin dhe mendimet e tij si Ulber, ka vërcente nga një fushë dijes tek një tjetër, pa u munduar dhe duke ruajtur lidhjen koherente, logjike, e cila nuk shkëputej kurrë. Këto quante, ai quante këto katapultime mendore, ëh? Stërvitje, si më thënë, mendore, ku shkon nga një shkencë, sepse duhet kesh detyrë për këtë gjë. Nuk mund ta bëj kushdo. Normal. Ka qenë pra një periudhë, nga periudhat më të bukura të jetës time dhe horizonti im i diturisë vetështoi nga prezenca Petros. Ai thoshte, biles që në kohën e Pitagorës, ëh, me që ti ke dhe emrin Aristotel. Në atë kohë mësimet bëheshin, si më thënë, të lira. Duke u kënaqur, për shkak duke hangur bukë, shumë bëndesh dreka shumë të mira Petra kur isha unë aty. Gjithashtu ishin dy zonja bile si na shërbenin, si më thënë, dhe ishte një atmosferë. Mësimet bëheshin si gojarisht ose si duke kaluar kohën, duke bërë një mësim, domethënë në këtë formë. Nuk ishte shkolla të organizuara si tani, jepej dia në formë komunikimi. Pikërisht, në formë komunikimi dhe ishte e lirë. Po, kush i merr te merr? Kush? Edhe merrej më kollaj dia, po. Urdhon? Merrej më kollaj dia. Merrej më kollaj dhe sigurisht kur ke një mësues që ka dituri kaq lart, është supreme. Po, na trego diçka që ai ju ka shpjeguar dhe ju ka lënë bresa si fillim. Çfarë ju ka lënë bresë si fillim nga shpjegimet e para ti? Si fillim ishte një pyetje, ai bëja pyetje për Atlantidën, për çfarë është kjo epoka e e artë, a i dinte diturin bitë lashtët, ndite dhe diturin me diturin e vedave. Dhe qëfar thoshte? Thoshte biles edhe për Pitagorën e këto që i përmëndën pak më parë, që që është qas me grek. Po? Sharon të bukur se si ato në fakt ishin, si me thënë, arvanitasit e lasht, dhe diturin e tyre ka që pasur, ka që bukur, filozofi supreme për periudën ku ishte dhe për vëndin ku ato ishin, kuptohet që fjalët e tyre që mbahen dhe tani të fuqishme zbërthejnë vetëm nga Shqipja, ku do të thotë që ato flisnin një gjuhë të lashtë shqipe që afrohet shumë me gjiknishtën. Gjiknishtja është mbretëresha e gjuhëve. Tregonte se si të lashtët dinin kishin shumë dituri, të cilat përputhen me kohën ku jetojmë moderne. Pra, Petro thoshte që dituria plot dikur ishte një. Okay? Dhe më pas, me kalim në viteve, u transportua, u transformua. U bë copa-copa. Po? U bë në copa-copa dhe pak e pakuptueshme për... Për masat, për njerëzit. Për masat, për njerëzit e thjesht. Ndërkohë që më përpara dhe njerëzit e thjesht kishin dituri. Ndërsa sot, quhet jo po shkenca, fletës me fjallë pak më të vështira, forca e kësajt, apo jo shkenca Einsteinit, ose ke parasyshti. Po. Flasin pak në mënyrë që njerë ju thjesht mos kuptojnë. Ndërkohë që më kohët më përpara, se tim në kohët e harta, po, kuptojshin më mirë. Njerë ju kuptojnë të dituri, kishte dituri dhe kishte të drejtë marrën diturisë. Ndërsa tani, gjërat janë më të komplikuara në mënyrë që njerë ju thjesht të mos i kuptoj kur. Pikërisht. Pikërisht, dhe kjo është një nga mesazhet që Petro do t'i japi dhe do t'i sjellë edhe këtu. Po. Për çfarë, domethënë, roli ka qenë shqipe, si lidhet kjo me shkencat e tjera, si ka mund të dalë një dituri kaq e fuqishme? Dhe si e sjellonte ai rolin mesianik të shqipes? Si e sjellonte? Vjen mirë që pyet për këtë gjë, sepse jo shumë veta pyesin dhe flasi për gjuhë shqipe, kjo është e para, më e lashta, e qyshtek, por kush është i aftë për ta zbërthyer dhe për ta vërtetuar këtë gjë dhe shkencërisht, Petro Zhej. Për mendimin tim, Petro ishte rilindasi i fundit i vërtet. Për rëndësinë e gjuhës shqipe kanë folur shumë, rilindasi tam, Kristoforidhi, Paikonica, Spiro Konda, Sami Frashri, që emërtoi shqipen si më të vjetër se greke dhe latine. Ironin dhe Rada, e cilë e quajti Shqipja, është gjuhë e parë, la lingua primeva. Mm-hmm. Biles këtë e ka thënë,
Petra ka sjellë edhe këtë tek libri shqipe dhe sanskritishte, me që kam këtu. Po. Ta shohim ato që nuk e din që ekziston libri. Po, është një libër, është një libër që duhet ta lexojnë të gjithë shqiptarët, të gjithë ata që duan të zbulojnë mistere, këtë po e them, sepse jam një kurioztar dhe vet i shumë mistikave që na rrethon në jetën tonë. Pra, çdo kush që do të sqaroj disa mistere rreth jetës dhe shkrimit, rreth gjuhëve, rreth çdo gjë që ndodh për rreth, mund të marrë këtë libër të Petrosh Zhejt dhe ta lexoj që të ketë disa në fund të këtij libri, kur ta lexoj do të kuptoj shumë gjëra që më përpara i kishte të errta para syve të tij. Po. Pikërisht, e thon veta që kur shohin librin e Petrus që gjejnë disa formula simbolike, mund të trembën ose këto janë të vështira për mua, por në fakt ai që lexon librin e Petrus, edhe nëse nuk e kupton, 3% më i zgjuar siç ishte, e ketë sigurt që do të jetë pasi ka mbaruar librin. Pikërisht. Dhe pra, si e shpjegonte Petro rolin mesianik të shqipes? Si e trajtonte ai këtë? Sigurisht që ka padur shumë të huaj që ka studiuar gjuhën shqipe, po? Danes Helderson, Robert Elsi, ke plot emra të shquar. Po? Por Petro thoshte që rëndësinë e gjuhës shqipe mund ta nxjerrë në të vërtetë vetëm ai që është shqiptar i vërtet. No, okay? Ai që ka lindur shqiptar dhe që ka gjuhë të nënës, të gjuhë që është rritur me këtë gjuhë, po. Dhe që është shqiptar i vërtet, se ka shumë që janë Shqipëri, por nuk janë shqiptar të vërtet. Po, pra, edhe kjo ka shumë rëndësi. Ka shumë shqiptarës, po pak shqiptar, do të thuash. Big bravo, pikërisht. Po. Kanë shumë folë pra për gjuhën shqipe, edhe ka dhe tani në kohët moderne që kanë bërë plot libra, kanë zbërthyer një fjalë etj. Por në të vërtetë vetëm Petro Zhej ka arritur të nxjerr rolin e saj të vërtet. Të vërtetoj shkencërisht ato që teorikisht me të drejtë thuan për gjuhën shqipe. Dhe unë do të tregoj ty që profesori Petro Zhej vërteton se gjuha shqipe luan rolin e mesianikut ose psikopompit, pra të që kanë dëgjuar. Po, jam shumë kurioztar ta dëgjoj, shumë kurioztar jam ta dëgjoj se si e ka sqaruar ai këtë. Bukur. Ai ndër të tjera ka zbuluar, le të themi, rizbuluar diturinë e art, që ishte për si më thënë në kohë të arta. Ai ka zbuluar diturinë e algoritmit simbolik, pra gjuhën e simboleve. Gjuha e Zotit, quhet ndryshe. Pra, kemi thuhet shpesh herë që Zoti flet me simbole. Po çfarë është kjo? Gjuha shqipe është në përgjithësi në pemën e gjuhësisë, gjuha shqipe e vendosin aty poshtë rrënjës, nuk din ku ta fusin gjuha shqipe. Po. Nuk din, sepse nuk e njohin dhe me të drejtë nuk e din. Domethënë, ku e ka vendin? Ku? Po. Do të gjuhët e huaja në përgjithësi. Po. Gjuha shqipe në të vërtetë është një mjet hynor, po? Që e merr çdo fjalë të çdo gjuhë të botës pa përjashtim. Gjithë gjuhët e botës, okay? Është shumë e fuqishme apo jo? Po, po. E merr çdo fjalë të gjuhës të botës, e përcjell dhe çon tek origjina e saj, që është gjuha e simbolit. E merr një fjalë të huaj, e çon si shqiponjë që është, përdoron, dhe çon tek gjuha e simbolit që është, si më thënë, mbretëria e perëndisë, diturisë supreme, okay? Shqipja i motivon fjalët, i ndihmon, pra këto fjalët e huaja, si edhe veten, pra sistemi gjuhësor të vetes, pra shqipen, dhe tregon sen e pseve. Le t'i japim një shembull klasik për publikun tuaj, nëse janë të interesuar. Tek libri i aforizmave, pra ato që nuk e panë çfarë, po. Dojmë se le të marrim pra një shembull, okay, që ndodhet tek libri itali, libri aforizmave, një shembull nga gjuha italiane. Për shembull, po. Fjala tanto. Nëse ke dëshirë, dhe mund ta shkruaj kam çka këtu. Fjala tanto. Tanto ke parasysh? Tanto, shumë. Shumë. Po. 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 Të tana në to. Sigurisht, bravo. Do të thotë, pra, shumë vjen direkt nga rënja shqipe tan. Të tëra, po, tan, tana, të tëra.
Të tëra, të tëra në tokë. Tanë tokë. Të tanë, në këtë rast, është gëgnishtja. Okay? Po, po. E cili pozon, fjalla tanë, pozon, nuk e di, a më shikon të mua? Po, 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 shikoj, po. Të të bëjnë dhe pak me... me... Okay? Tanë, po? Pra kjo është me një kryesore. Tanë, po. Ke... Tanë do të thotë shumë në Shqipë, kurse në po. Italisht, tanë nuk do të thotë shumë, ose nuk do të thotë asgjë. Pra kjo fjallë, motivimi bëhet me ndihmën në operatorit të lirë të Shqipës tanë, sepse italishtja nuk e ka këto operator të lirë. Nuk do të thotë asgjë në italisht, okay? Kurse në Shqipë, po. Pra, pa Shqipën, kjo fjallë nuk mund të motivohet dot. Nuk mund të motivohet. Vetëm ishëm tjetër, për të bindur, ka me mira shëmbuj, po këtu do thjesht marim diçka që është bazë dhe kuptueshme për publikun, okay? Pa, pa. Në italisht, fjalla contento. I kënaqur. I kënaqur, po. Contento, po. Bravo. Do të thotë i kënaqur, seksi semantik në këtë fjalë vjen tek ten. Ten. Okej, okay, kurse këto con dhe to, pjesët e tjera janë, si më thënë, nuk kanë një seks semantik. Dhe si lidhet kjo me shqipen? Fjala ten, në fakt, është përsëri rrënja shqipe tan. Tan. Dhe prisë të aferoj, unë. Po? Pra, simbolikisht, me qënë se folim për gjune simboleve, simbolikisht, kjo fjallë i referohet simbolit të resit të tërë. E tanë. Po? Okej? Okay? Po? Pra, është përsëri e tanë. Po? Pse do thua është është e tanë, që lidhe ka kjo me shqipen tanë, apo jo? Shqipja tanë, simbolikisht, rreth i plot, si shta tregova, interpretohet si përsosje, lumturi, zoti, gjithë gjërat e mira. Pa, jo munges, këtë të tëra. Pra, si shna e shpjegon Shqipja, në këtë rast, ne knajqemi, lumturohemi, kur nuk në mungon, asë një gjë. Kur i kemi gjitha, kur i kemi të tanë, pra, ky është një shembull, është një shembull që na tregon qartë që ky është roli mesianik i Shqipes në të gjitha gjuhët e botës. Pra, pa Shqipen nuk mund të formoheshin gjuhët e tjera. Edhe greqishtja po kështu, edhe italishtja, po edhe latinishtja që janë nën të këtyre gjuhëve, janë pararse të greqishtës dhe italishtes. Përse italianët, domethënë këtu shqipja luan një rol shumë të rëndësishëm sepse tregon që lumturia, kënaqësia është vetëm kur ke të tana, gjë që është diçka e logjikshme për gjithë për ta kuptuar apo jo. Po, për shembull, në anglisht le të hidhemi tek anglishtja. Pasqyron një dritçues aty pasqyron tek ajo, po dakord, po. Bani pak më. Jo, bani pak më. Po. Po. Për shembull, le të hidhemi tek një gjuhë tjetër, tek anglishtja. Po, po. Okay. Po? Në anglisht, meet. Po? Meet. Need, po, kam meet. Nevoj. I need. Ka nevoj, po. I need. Në fakt, edhe kjo lidhet me Shqipën. Lidhet me Shqipën në da. Okay? Da, pra, po? Tek dëja në da, daj. Okay? Pse lidhet me Shqipën në daj? Sepse? Tregon simbolin e ndarjes, pra jo simbolin e plot, po simbolin e ndarjes. Po, si ta kuptojmë të, I need, për shembull, dhe ndarje është diçka tjetër? Pra, ndarje është simboli i ndarjes, rrethit të ndarë, që t'je pe që unë e shkruajtë do të thotë jo i plot, dhe më thënë cop. E ti, kur ke cop, je nuk i ke të tërën, kjo do thotë po, që po, ti ke munges. Pra, je në nevojë. Po këto dy gjuhë, thjesht me këtë shembullin kaq të thjesht, nuk arrin dot që t'japin kuptimin e tyre pa rrënjën operatorit të lirë, shqip, i cili lidhet direkt me simbolin. Okej? Okay? Pra, nda në anglisht nuk do të thotë ndaj, nuk do të thotë asgjë. As da, se ndaj në shqip ka shumë, mund të thuhet në mënyra shumë të ndryshme, da, daj, ndaj, dam. Kurse kur thot I need you, I need you kam nevojë për ty ose kam më duhet diçka domosdoshmë. Kam nevojë, dua, kam, dua sa më shumë. Po. Njeriu gjithmonë do të jetë i pakënaqur derisa të ketë dëgjuar të shprehen. Po. Njeriu nuk gopet kur?
Ndërkohë që ju pak më përpara më that edhe që kishte njohuri dhe për Vedat. Vedat është një kulturë shumë e vjetër, e cila është një njohje që vetëm gnostikët ose njerëz të veçantë mund të kenë ende sot njohuri për to. Ndërkohë që Petro Zhej, siç më keni thënë dhe më përpara, jo vetëm që e njifte këtë lloj diturie, por që ja dedikonte edhe të parëve tan si arbër, do më thënë, arbërit ishin zotërues të këtyre vedave që jo rastësisht dhe Aleksandri shkoi deri në Indi me sa di dhe për të zbuluar të kulturë dhe këto dije kaj të lashta që kishin filluar të humbë. Po? Në fakt, kjo e gjitha, Petro më ka sqaruar që kishte një nxënës, në fakt është një emër publik, po nuk po them publik, në kohët kur ai ishte i ri dhe i dhuroi një libër mbi gjuhën sanskrite. Po? Gjuhën sanskrite. Dhe në atë periudhë ai filloi ta studionte, domethënë bëhet fjalë kur ishte ai shumë i ri. Dhe në këtë mënyrë, duke zbërthyer sanskritin që mbahet gjuha më e lashtë në botë. Okej. Okay. Po. Deri këto latine këto, domethënë jo, s'diskutohet, nuk sanskritishtja është një gjuhë shumë e vjetër, është e padiskutueshme kjo. Por ka dhe lidhje shumë me Shqipen, është diçka midis Shqipes sotme dhe... Kur ai fillon të studion të këtë gjuhë, po? Zbërtheu, ai e ndante këto fjalë sanskrite që ishin, nuk ishin të shkurtra, po? Operatorë të lirë, si tan, da, ato ishin fjalë të gjata dhe kishin brënda copa shqipe. Po pra. Dhe në këtë mënyrë edhe sanskritisha, si pas Petro Zhej, dhe gjithë libri Shqipe dhe sanskritisha për këtë bëhet, tamam. Po, Shqipja dhe sanskritishtja, po? Shqipja është aty brënda. Edhe në fakt, unë këtë gjëra i mësova me Petra, sepse sanskritishtja, apo jo, India, ose që nuk quaj Indi, në fakt, dituria e vedave lidhet me to. Dhe unë, pas kaq vitesh, experience, duke që dhe me Petron, sigurisht, është në të vërtet, gjua Shqipe e përmban gjithë diturin e vedave brënda saj. Kush është diturija vedave? Diturija vedave është ajo dituri që është e lashtë që kur filloj njerëzimi. Krijimi i botës. Po, njerëzimi. Që kur filloj njerëzimi, po. Pra, kemi për një dituri që është e kodit E, që do të sjarojmë pak, që fëse ke dëshirë dhe ko. Pa tjetër, pa tjetër, kemi gjithë kohë në dispozicion, po. Algoritmi simbolik, po. Kodin E që është kodi pra i... ose gjëra që ka lidhe shumë hynore, diturje pastër, e pa transformuar, ajo që ishte më përpara. Edhe në fakt, aty gjënde diturja e shqiptarve të lashtë të kove të arta. Se diturja vedave ishte një për gjithë botën. Pra, kur themi kove të arta, edhe diçka të kuptojnë njerëzit, gjitha dhe gjënde, kove të arta janë ato kohë kur diturja ishte mes njerëzish dhe gjithë njerëzit jetonin si të barabartë për shkak të diturisë të barabartë që kishin. Nuk ishte shumë të pasur dhe shumë të varfër, po ishin gjithë të kënaqur me jetën që bënin dhe ishte një lloj parajse, ishte një lloj parajse që pikërisht e ka zanafillën me këtë gjenezë të kombit ton dashurmiq. Kjo është diçka shumë madhështore nëse e kuptojmë ashtu siç duhet, sepse jemi do të kuptojmë pse jemi shqiptar. E kuptuar? Edhe që arrim ta përshkruash me fjalët tua. Ajo që është shumë e rëndësishme është të mbahet mend që dituria e vedave as diskutohet është 5000 vjet dhe më përpara. Pikërisht. Në të fillim ishte dituria e vedave. Pra, njerëzit kishin lidhje më hynore, si më thënë me Zotin, kishin diturit pastër. Dituria ishte jo siç është sot. Dituria e vedave ishte para, pastaj lindën hinduizmi. Pastaj lindi krishterizmi, muslimanizmi. Në merat. Para krishterizmi, gnostikët e tjerë tjerë. Pra këtë lloj më përpara ishin këto, pastaj lindën fet abrahamike, të cilat e shkatruan njerëzimin. Me thënë drejtën, fet abrahamike kanë qenë fet që kanë shkatruar njerëzimin dhe kanë shkatruar dijen në përgjithësi, kjo dije më tash i botërisht. Historia e vetave është coptuar. Pra ishte një kodi E, për atë që kuptojnë, të algoritmi simbolik. Po? Ishte një u coptua. Dhe kur coptua, them u coptua jo vetëm gjuhësit, u ndan në 100 cop, 100 plot. Të ndara, pra ndarja, okay? Dhe etana ishte në fillim, ku gjithë ishin të knajqër, të knajqër, etan, pasaj më bën nevojitës. Dhe kur ndahesh, neve, kur ndahesh, ndyhesh, thot Petro Zhej, të da sjarën pak më parë, por ne po flisnim të këthëri këthemi pak të gjua Shqipe rolin mesianik i saj,
Po. Kuptoj, do të sqaroj me fakte dhe me gjëra me shembuj thjesht që thjet i kuptueshëm dhe për publikun. Po na i tregoni disa shembuj. Unë mund të flas me gjë shumë shkencore të tjera, por më pëlqen të zgjedh në intervistat e mia të flas në gjuhë popullore. Po, patjetër. Edhe nxënësve të mi kur flas, i flasim me gjuhën ë dhe sqaroj si quhet ky term etj etj. Edhe fjala në italisht, marrë një shembull, kot për qe, fjala kapire. Kuptoj. Kapisco. Kuptoj. Po, kuptoj, fjala kuptoj. Edhe kapire ka rënjën së apë. Cap, kap. Kjo është shqipja kap. Po, kap. Kap, kuptoj. Në shqip ke kuptoj. Okay? Po. Dhe lidhet pra rënja kapire, lidhet në rënjën shqipe kap. Po, çfarë do thot kap? Kok. Jo. Kuptoj, kap. Kuptoj. Kapire, kuptoj thjesht, kap do të thot kap, por kap li çka? Po, kap. Por ti kap, dhe në fakt, kap është, sepse gjuhët, roli mesianik i Shqipës, dhe gjuhët, ato referojnë tek një koncept, tek ose kur thonë, jo, e kisha në këtë kuptim, kur thash kok, kur thonë italianet, ej kapo, ej kok, do me thënë, do me kapo që i ka kapur gjitha tjerët. Në i farë mënyre. Është koka se që ka kapur gjitha tjerët. Kapiten. Ajo është for kapiten, ose kap, do të kapi atë që është të tërën. Pra të ketana, pra ndaj me të lova me simbolin e tërës. Esakt. Ti do të kapësh nga i tëri, eh? Kur ti kap, përpishesh që të kuptosh esakt. Nga i tëra. Dhe ajo që ne përceptojmë, është ajo pastaj që kuptojmë, apo jo? E drejt. Unë ty do të sem pak për rolin mesianik të Shqipes, mm-hmm. Ka marrë disa shëmbën në mënyrë që tjetë të thjesht për publikun, okej? Okay? Po, po. Rolin mesianik i Shqipes është roli që merë përsi për Shqipja, mm-hmm. Falë operatorve të sajtë të lirë, për shumë tanë, ta, që përmëndëm, kap, okej? Okay? Falë operatorve të lirë, ajo i përcil fjalët e huaja, morë një fjalë të huaja nga çdo vend i botës. Unë kam bërë për norvegjishtën, me gjëra fjala. Kur është për norvegjishtën që është po, kaq larg, në ekstrem të Evropës, po. A për Shqipërisë, domethënë. I merr fjalët e huaja siç janë dhe nëpërmjet operatorëve të lirë që fluturojnë, ajo si shqipon, pra i çon sipër tek gjuha e simbolit dhe fjalët në këtë mënyrë japin kuptim vetes. Mhm. Por ndryshe ato nuk mund të motivohen, nuk mund të sqarohen dot. E kuptoj. Dhe këtë gjuhë e kanë brenda operatorët e lirë shqipes në mënyrë të vetëdijshme ose të pavetëdijshme. Them të pavetëdijshme sepse gjuhët e huaja me mjetet leksikore të tyre nuk i shpjen dot vet fjalët e tyre për tek simboli. Mm-hmm. Duan krah apo jo për të fluturuar. Dhe kuptimet i përshkruajnë në mënyrë inkonsciente dhe studiuesi gjuhëtar sot nuk din sot nga vjen kjo. Plus nuk kanë dhe ditorinë të lashteve që kishte Petr Zhej, që ka shumë mangësira në ato që studiojnë gjuhët sot. Me qëra fjala, dhe fjala huaj, koshiencë, njohje, përmanda po? I koshiencë, koshiencë, njohje, po, i ditur. Ja, ta them unë. Po? Koshiencë lidhet conscience, edhe fjalla shkencë, la shenca, kemi italisht, se në shqiptarë dim shumë gjua. Edhe dhe gjuesit, më siguri, italishtën, anglishtën e kam të farë. Po, ne shqiptarët jemi që këshu, me italisht, me greqisht, me anglisht. Kemi italisht, gjuhë dhe tjera shumë shpejtë. Po, sepse, po, ndaj, kjo është arsua, sepse duke ditur Shqipen, që është rënja gjitha gjuve, i mëson shumë shpejtë gjitha gjuhët. Naturale, ke dhurat. Po pra, i ke, ndaj shqiptarët janë gjithë poliglota. Din nga 4-5 gjuhë. Nuk ke shqiptar që si di 4-5 gjuhë. Në mënyrë dhe imësaj shumë këllaj. Po pra. Fjala shenca, ose shkenc, po? Shenca, lidhet me synin. Po. Po duash të nëskruaj? Po, mas, nuk parën. E kuptoj, po. Shenca lidhet me synin, organit të parit. Po. Vedia jote, që edhe vedia është shqipar, dia mbi vetën. Okay? Po, po. Vedia, pra ajsa kupton ti, kupton ajsa ti kap. Okay? Nga jo që e vërteta. Po. Ajsa ti di, ajsa ti shikon, percepton, ajo është një uria jote. Shenc, pra shenc, lidhet me shqipen syni, dhe shenë, ca, ka bërënda syn. Edhe po. Norvegjisht, syn, të thot me parë. Po. Pra, vjen nga shqipja, vjen nga shqipja, syn. Dhe, apo ja, fjallat fillon.
ti ke shkruar filozofi Petrushi e shkruante filosofia. E shkruante fjalën filozofia. Filozofia. Okej. Okay? Po. Dhe ai e bënte këtë për një arsye. Mhm. Fjala filozofia, thoshte Petro, lidhet me shipën shoft, filosofia. Ka rënja brenda? Filloj të shoh. Po, filosofia. Po. Filozofia. E shef, bisoj? Po, filloj të shikoj. Po. Shef, shof. Po. Kjo është, fillo është fjala, filloj, e tjerë, po, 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 po. Por, rënja kryesore aty është tek shof, pra, shif, shof, syri. Biles, në greqi? Filloj të shikoj, filloj të shikoj. Filosofia. Se, sepse, kemi gjithashtu sofizmi, këtë gjurë? Po, sofizmi, po. Sofizmi është një shkollë filosofike, gjasme greke, ok? Tile verdis atyre, po, pra. Por është pra një shkollë filosofike, para, shekullin 5, para e rëson. Mm-hmm. Me dituri universale, ato kishin universale dituria, sofistët po. Janë ata që shkofin ato për cilën ajo është e vërtet. Në ditët e sotme, njerëzit nuk pra, janë shumë sofist. Nuk janë sofist, nuk shohin. Janë, e kanë syrin e tretë e kanë përmbyllur. Nuk shikojnë me syrin e mendjes, shikojnë vetëm ato që e kanë të gatshme, më së shumti. Pikërisht, kur ke vedije, pra koshiencë, po? Pra kur ke syrin e fuqishëm, mund të kuptosh, po. Atë të vërtetën. Se atë që është në të vërtetë, kur ti shikon atë të vërtetën që është në të vërtetë, ti ke dituri. Kur shikon dhe nuk e shef që është, je mashtrohesh kollaj, e kuptim, ëh? Nuk ke dituri dot. Ësa, ësa. Se do të sqaroj pak, ëh, pra shipja sy. Sy është organ me cilin ne njerëzit shohim apo jo? Po. Shef? Normal, syri, po. Dhe ti e përmendë syrin e tretë të shivës, qofsi këtë dëgjuar, syri i tretë, ha? Sigurisht që kam dëgjuar. Ja të bëjmë një sy këtu kot për qef? Po. E bëre si të matës. Ky syri. Ja po e bëjmë një kështu. Po. Të bëj që të më shihem apo jo? Po, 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 po. E sy? Po ta marrim këtë? S. Ose po ta heqim, po ta heqim këtë? Bëhet s. Po. Apo jo? Po, prandaj po, po. Me e kupta. Edhe syri i tretë i shivës, sipas ditorisë së Vedave, Shiva ose Shiv është një nga perëndit më të lartë, i cili cilësia e tij ishte që kishte syrin e tretë të hapur. Domethënë, Shiv gjithçka shumë tek dollari ose çka ke simbolin e një syri që është brenda tre këmbësh. Po, po. Iç ajo. Ai pikërisht ajo, pra, që përdori dhe masonët. Kryesisht. Ato e përdori në mënyrë që të trëmbi njerëz dhe kështu pa është një dituri që çdo njeri mund ta ketë. Mund ta di. Syri i tretë këto gjërat unë marr mësoj në zësve të mi, jashtë pak nivel shumë i lartë, por këtu do marrim ca shumë të thjeshtë. Tek Shqipëra dhe Sanskritisha kemi një lidhje midis synit dhe the sun. Pra dielli. Petro Zhej. Syri dhe dielli, po. The sun, dielli, po. The sun. Gjithashtu, pra quhet si syri i diellit, shpesh herë dielli, syri i qiellit, të jemi të sinqertë. Po. Syri i qiellit, dielli, okay? Dhe ndonjëherë syri i qiellit quhet edhe çuni i qiellit. Pra nga ana mitologjike, keni parasysh, po. Të fuksim sipas dhe mitologjinë, kozmologjinë. Kto janë shumë të rëndësishme. Djali ose biri, po. Po, pikërisht, dhe unë ty do të me të shkruar që ti kuptoj, apo ja? Po. Tani, okej? Okay. Pra, quni, shqip? Po. Quni? Quni, po. Pëllum? Quni dhe sun kemi në anglisht që thonë? Djali. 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 I thonë djali. Po. Son, pra, thon djalit. Anglishtja, son, ka lidhje me qunin, që ka lidhje po, me sun. Po, edhe son, ama i thon prap të birit, në anglisht. Sun i thon djalit dhe son. Bravo, i thon anglisht, son, i thon djalit. Pra, kemi një lidhje me disë
dielli dhe djali, një lidhje gjuhësore quhet kjo. Pikërisht. Okej? Po. Dhe në shqip kemi djali dhe dielli. Dielli. Shkruaj edhe pak shumë. Po, s'ka, e kuptoj. Janë të lidhura me njëra tjetrën. Po. Okej? Edhe në rusisht kemi lexohet sin, sonce, pra është e njëjta gjë, e njëjta lidhje. Po, po. Pra kjo është gjithashtu një lidhje gjysore që dhe Petro e bën, dhe kemi plot shembuj të tillë, pra ka një lidhje logjike dhe të vërtet. Pra, e vërteta quhet e vërtet, kur ajo është e vërtet, në të gjithë gjërat, në të gjithë gjuhët, në të gjithë vendet dhe në diturit mistike dhe në diturit ku jetojmë tani. Esa, okay? Po. Edhe kemi parasysh në gjithë gjuhët e botës, to see, kemi në anglisht me pa, to see. Pra është përsërish shqipja sy. Po, pra. To show, me tregu, po. Përsëri. To show në çaj gjuhë është to show. To show, domethënë show up. Në çfarë? E përdor dikush tjetër apo vetëm ne shqiptarë? Se show e përdorim ne, po nëse e përdor edhe ndonjë është dialekt tjetër. To show është në anglisht show. Ah. Show, po, show, po, e kuptova. Pra, e kujtova sigur e fat me h, tu shoh. Edhe shoh e kanë marr shqiptarët që arvanitasit, shoh pra sofizmi. Po, është saktë. Filozofia, ato që krijuan filozofinë, ato e krijuan para. Filozofinë që u përhap pastaj në Europë nëpërmjet Pitagoros, ose ke parasysh të gjithë të natë kohë, nuk është se kanë ai kohë shumë të madhe, 2000 vite më përpara. Po ta marrim në këtë aspekt, apo jo, në syn në Norvegji do të thot shikim, pra ka lidhje me syrin, pra dhe gjuhën origjinale. Pra çdo gjë vjen nga shqipja, përsëri. Edhe nga... Jo, po marr shembull në mënyrë që ti vërtetojnë, apo jo, fjala vizion, po, vision në anglisht, po, për shembull, vizion ka përsëri syrin. Okej? Okay? Po, vizion... Të gjithë të fjallë që janë shumë të rëndësishme dhe janë ndërkombëtare, po, vjen nga rrënjët shqipe. Esakt. Ato nuk i sqarojnë dot këto gjëra, sepse rrënjët shqipe operatorit lir që janë kaq të thjesht, janë brenda fjalëve të gjuhëve të botës. Pra rrënja është marr operatori lir dhe është veshur me rroba të ndryshme, me shtesa, me gjëra që mënyrë që ajo mos të zbulohet që ka këtë origjinë. Po këtë lloj koperture, këtë lloj mbulese gjatë kohërave e ka marr pikërisht ai grup njerëzish që kanë dashur të sundojnë të tjerë duke fshehur këto të vërteta, apo ka qenë diçka tjetër që i ka fshehur, apo ndoshta është cikli i jetës që nga paqja, qetësia kalon në një gjendje kaotike, pastaj bie prapë në paqe, ndoshta është diçka e tillë, si e shpjegonte profesori Petrozej. Diktatoria e parë, tregova që diktatoria e parë, diktatoria vedave, diktatoria shqiptarëve të lasht. Po. E pastër, ishte një e plot paqe. Pastaj u coptua. Për çdo njeriu. Pastaj është bër me hamendje, është bër me kastile, më thënë. Po, janë coptuar gjërat dhe në mënyrë që njerëzimi të bëhet në errësirë. Janë devijuar shumë nga dijenit, nga diturit e mëdha të kohërave, janë fshehur që njerëzit të ishin... Janë krijuar shkenca, për shembull, abrahamike, këto gjëra, krijuar shkenca që është thjesht krishterë, domthonë. Po. Shkenca që është tani, që nuk është pra njerëzit nuk i ndihmon. Çfarë ndihmon? Po pra, po sa i përket popullsisë së botës atëherë, çfarë thoshte Petro? Kjo popullsi ndikonte në zhvillimin e jetës në planet apo nuk kishte ndonjë ndikim? Çfarë thoshte Petro në këtë drejtim? Për diturinë të lashtëve? Për popullsinë, për numrin e popullsisë. Në qoftë se tani për shkakun kemi 7 miliard, nuk e di në atë kohë apo nuk ka pasur kaq shumë sa çka pasur tani. Nuk ka pasur. Se njerëzit vetëm lindin dhe nuk din, nuk kanë diturin, nuk din çfarë është ligji i karmave, nuk din. Nuk di fare. Edhe ka një shkohemi, po pa ndonjë lloj kriteri. Nuk njerëzit sot janë në një errësirë kaq të madhe, nuk din ku është toka. Mund ta gjen gënjer. Toka është shesht, rrumbullakët, për këto gjëra flasëm të vitet e mia. Pra ato, po s'do i futemi shumë këtu. Njerëzit nuk dinë. E sqaronte Petrozej dhe këtë fakt, shpjegonte edhe për modelin e tokës, sepse ka vërtet shumë teori, jo tokë shesht, jo toka me vrim, jo toka rrumbullakët, sferike, ndërkohë që askush. Ne kemë edhe unë ta
nuk di asgjë. Brezi i ri që do vi, do t'i di të sakta. Brezi i ri do vi. Ju si e keni studuar, po? Un kam studuar gjithë kozmologjitë botërore, po? Gjithashtu. Po. Edhe nordike, diturinë e Vedave. Kur ti diturinë e Vedave, ti mëson ligjet hynore. Po. Ti mëson bësh shqiptar i vërtet. Edhe në këtë mënyrë, shqiptar i vërtet, po duash mos sjellën dhe fjalën shqip, shqiptar. Po. Në këtë mënyrë kur ti bësh shqiptar, SQ dy rrënjë kryesore. Po. SQ, po. Ti bësh i shquar. I shquar, SQ. E kishin dhe legionet romake këtë SQ e kanë pasur. Bravo. Hë? Ja ta me shkruajtur që ta e kupton apo na bie drita? Ska i shkruaj se është diçka shumë edhe në për filmat e Hollywoodit shpesh janë simbolet aty dhe ata i shkruajnë, por që tani po i kuptojmë disa. Edhe filmi Gladiatori që kishte ai atë simbolin SQ jo rastësisht, pra ai ka treguar identitetin e vet shqiptar aty. Po, po do ta them me këto që mund të kuptojnë, domethënë që të kuptojmë gjithë, apo? Po, po. Shqip. Mhm. Shqiptar. Shqip. Po, po. E kështë që janë është ajo kryesore, oke? Okay? Po. Ishquar. Ishquar, po. Par do të të ishquar? Ishquar është kur ti dalon të tjere nga kriqa. Kur ti dalon... Dalon prej tjereve. Je shumë ishquar, je shumë izgjuar, izgjuar. Po, e thonë dhe dialektin tirans, je isqyut, isqyut, ishquar. Bravo, ha? Kepi, shqiponj. Sqe, po, nuk është rastësisht, nuk është shkurtim, por është një dialekt që diçka don të thotë. Po, lidhe me njëra tjetërën, gjitha këto nuk janë kotë. Ashtu, ja? Ashtu. Shqiponj është, dhe më thënë, është në fakt truri shqiponj. Mm. Në fakt, unë kam bërë një intervjist me Prashant Trivedin për këtë fakt, dhe aty këtë sjaruar në mënyrë fantastike. Mm-hmm. Okej, okay? Se nga vjen fjala shqiponj, nga vjen... Si vidhet me trunë, pra kur energjitë të tua, rritën, e dituria jo të bëhet shumë e mirë, atërë ti merë energji e tjere tjere, dhe nga matrikësi, ke shumë diturit të cilët nuk i leverdisin, atyre që drejton, si dhe mos në Shqipëri, nuk i leverdisin që njerëzit e thjesht ta marrin veç të diturit, sëpse pastaj nuk bëhen mos clever. Pa tjetër, kjo është e rëndësishme. Por, ajo që doja të dija, qik më tepër, për punën e mësimit të rreth Vedave, si mund të, në qovë se ka shqiptar të interesuar që duan të mësojnë diçka për historinë e Vedave dhe mësimet mistike të Vedave, si mund t'i marrin shqiptarët këto njohuri këto dije? Shqiptarët i marrin në përmjet meje. Pra, në qovë se kontaktojnë ju, atëre ju jepni leksione për këto... Unë jam, po kam dëzësit e mi, unë fa vjat dhe meditimin, sëpse... Por do ta tregojm pak më vonë, po duash? Arrit, okay. Tamam. Po kemi edhe pak minuta, kështu që. Po. Megjithëse, po flasim e vazhdojmë. Po, dakor. Çfarë është tamam shkenca e gjuhës si së Petrozhejit nga pikpamja etimologjisë? Po. Okej, okay? Flasim pak për këtë? Po flasim, po. Shkenca e gjuhës gjerë tani me në krye shkencëtarë që quhen modern, që quhet Ferdinand Saussure, Lacani, këto që studiojnë gjuhësi, ok? Po, po. Që është deri tani, shkenca e gjuhësis deri tani, ku jemi, ato të thonë që fjalët nuk kanë kuptim. Dhe për të etimologizuar fjalët, apo thjesht, i referojnë fjalët në një tek një koncept. Për shumë, do sqarojmë fjalën kome, për shumë, Qfarë, në italisht? Fjalorë, ose një fjalor në anglisht, ose italisht, norvegjisht, çfarë do të gjuhet botës? Po. Kur e sqaroj një fjalë, e thon, kjo fjala kome vjen nga gjermanishtja, vjen nga kjo gjuhë, ëh? Por kaç? Nuk di ta sqaroj se çfarë, sqaron, po. Ndërkohë që nuk mbaron. Me anë të etimologjisë e shpjegon, Petrozhej e shpjegon mirë, edhe me anë të etimologjisë e shpjegon ai, apo jo? Ja, tani do vi unë tani, se për këtë punë jemi. Emërtimi sendeve, pra ato thonë se emërtimi sendeve në anë të fjalëve është arbitrar, është kështu si kotë. Pra, nuk mund të gjesh kur përse një fjalë e një gjuhë ka atë kuptim që ajo ka. Për shumë fjalë akome, pse do të thot me hecë. Ndërsa, shkencëtari Petrozhej
ka perfeksionuar rolin e gjuhësisë në filozofi, gjithashtu ai ka ndezur një revolucion në shkencën e gjuhësisë duke krijuar shkencën e re të etimologjisë. Mhm. Pra Petër ka krijuar një shkencë të re etimologjie. Po. Të cilën brezat e rinj duhet ta mësojnë ose përndryshe nuk do arrin dot kuptojnë nga vin fjalët. Dhe në këtë shkencën e re të gjuhësisë ai thotë se fjalët kanë kuptim në vetvete. Pra të kundërtën që thot shkenca që kanë mbetur botërore, fjalët thot Petro kanë kuptim në vetvete dhe fjala nuk referon tek koncepti, thonë ato, por tek e fundit një fjalë referon tek një simbol. Okay? Por të kryer një etimologji të plotë një fjale të çdo gjuhë të botës duhen vetëm dy mjete kryesore. Po, cilat janë ato? Gjua shqipe, mm-hmm. e cila e përcjell fjalën tek simboli, është kjo shqiponja, e cila i zbërthen rrënjët brenda, apo jo selbi. Dhe algoritmi simbolik, referenca e fjalës tek simboli. Algoritmi simbolik. Algoritmi simbolik. Çfarë quajmë algoritëm simbolik? Afrodita, çfarë quajmë algoritëm? Se ka shumë njerëz që edhe mund të mos ta dinë, ë? E di, asnjëherë s'e di. Sa për kuriozitetin tënd? Po. Edhe ato që thonë që e dim, nuk e din. Këtë fund, edhe në Shqipëri, po, janë ai sero pak. Nuk e kuptojnë, sepse duhet të rish 2 vjet tek Petro për të kuptuar algoritmin simbolik. Si e sqaron Petro këtë? Çfarë do të kuptojmë me algoritmin simbolik? Çfarë është algoritmi simbolik? Tani do të flas pak. Po. Algoritmi simbolik është tërësia figurave simbolike në dy kodet E dhe F. Pra ka dy kode, pra ai ka bërë një shkencë të re. Do flasim sot për shkencën e tij? Po. Po pra të jemi. A i ka kryuar, algoritmi simbolik është tërësia figurave kodit E dhe F, të cilët unë i kam sqaruar shumë mirë edhe tek libri im, që është detyra e masterit që Petro ma la, detyra e masterit tek shkolla Petrozhej. Po, dhe si quhet ai libër? Vizioni mistik i universit dhe Norvegjë, gjatë këtë libër mund t'a gjejnë njerëzit kollaj në përmjet me. Ato të tjera, ti e di në Shqipëri, punët si janë. Pra, librin e Petrozhejt edhe mund ta gjejnë dhe mund të mos ta gjejnë, sepse nuk e ribotojnë më shtëpi diskografike. Kto shtëpi të botuese të librave. Pikërisht, sepse ti e dim në Shqipëri si funksionojnë gjërat. Pra, dhe ajo që duhet të dihet nuk duhet të jepet publikut. Publiku tri sa më ignorant, i lëvërdis, apo jo, sepse po të zbuloj, po të mësoj njerëzit çfarë është algoritmi simbolik, çfarë është kodi E, çfarë është kodi F, do i rritet inteligjenca. Dhe në fakt, një nga diturit e vedave, ligjet dhe kodi E, dhe kodi F, po, dhe kodi E, dhe kodi F, cilat janë, si pas Petros? Ja, ta mbarë fjalin. Po? Pra diturit e vedave, në gjithashtu edhe gnostikët e thonë, ku ti ke diturit, ti shpëton. Në Bibel thuhet, të mësoni të vërtetën, dhe vërteta do t'ju bëj juve të lirë. Pra jo, te ky librim gjithashtu këtu dhe tek librat e Petros ke algoritmin simbolik thjesht për të treguar njerëzve kodin E dhe kodin F si duket, okay? Mhm. Ky është kodi. Një nga kodet? Po. Kodi E? Po, po. Okay, besoj duket? Po, po, duket. Tërësia figurave në kodin E? Po. Pra janë thjesht disa simbole që duken sikur çfarë të vështira, po janë shumë thjeshta. Kjo është kodi? Kjo është dhe te libri i aforizmave i Petrozhejt? Kjo është në gjithë librat e Petrozhejt. E Petrozhejt. Tërësia figurave në kodin F. Po, ju i sqaroni edhe pak më analitikisht. Ta din çfarë, domethënë që ekzistojnë. Okej? E kuptoj. Algoritmi simbolik janë thjesht tërësia këtyre dy kodeve, okay? Bashkë me gjitha rrezet e spektrave të tyre semantik. Si dhe me gjithë ekuacionet simbolike të mundshme dhe interpretimet e tyre. Okej? Okay? Po. Kodi E është thjesht quhet logjika e kodit E, logjika esenciale thelbësore. Thelbi. Po. Thelbi fle thell, thot Petrozhej, një nga aforizmat e tij. Qofse njerëzit duan mund bënte njëherë tjetër, sqarojmë pak aforizmat e Petrozhej. E kuptoj? Kodi E është kodi i
hynis, si me thënë, i Zotit, krishterit, Jezusit, Allahu për muslimat. Pra, këtë tëra të tërmat të cilë përfshin të një të një. E tana, edhe simboli i të tanës që bëmë shpar, është dekodje, për shumë. Dekodje. Kur ti e knaqër, ti ketë gjitha, kreditori, dritë, oke? Kurse kodi F, quhet kodi formal. Logjika, mendja e njerëzit, ose pra niveli më i ulët, kodi F, logjika njerëzore, edhe djallëzore. Në një farë mënyre, oke, kur njerëju e humbe lidhjen. Po, mendja i përmban të gjitha këto, dhe djallëzoren dhe hyjnoren, mendja e njerëzit i përmban të gjitha këto lloj njohurish, këto lloj mendimesh. Dhe pikërisht, përmenda çfarë vetdia, pra kushenca, është ajo që është mbi mendjen. Saktë. Ndër gjegja, vetdia është e njëjta gjë. Ajo që është ndër të gjithë gjërat, ndër mendjen. Okej? Ndër gjegja. Pra, nëse ti ke dituri dhe i rrit energjitë tua të gjitha që mësoj unë tek nxënësit e mi, atëherë ti rrit vetdijen tënde, pra mendja jote balancohet. Dhe rrit inteligjencën tënde. Pra kjo quhet inteligjencë. Sido që të jetë, për shembull, marr një shembull ty kod që ta sjarën pak, në qënëse filluan që filluan. E sakt, po, po. Kemi në kodin F, kemi për shembull një nga simbolet e kodit F, është simboli i ndarjes. Po, fi, po, i ndar, po. I ndar, oke? Okay? Se pak më ndryshe tabelën, se reflekton ndryqimi. Po, tani po, po. Një simbol ka shumë për interpretime. Është si një figurë ose një foto që shef ti mund ta interpretosh në mënyra të ndryshme apo jo? Po, është saktë. Kjo mund të interpretohet si ndarje. Sop. Po, ktheni dhe pak më skiç. Atë ashtu, ashtu mbajeni që të mos na ashtu mbajeni, po na të drejtë. Po shumë mirë. Po. Ta, ka shumë shumë interpretime të tjera. Po, e kuptoj, e kuptoj. Për shembull, kemi të simbolin, një tjetër simbol të kodi F. Petru Zhej thot, këto gjërat janë aq thjeshta sa që pas 50 vjetësh të rajt e kopë që do të mësojnë. Po, ajo që bërë tash, çfarë shenjë është? Kjo që bërë tani është simboli thjesht njerëz i mbushur, plot. Po, po, çfarë tregona? Çfarë tregona? Edhe kjo simbol interpretohet në mënyra të ndryshme, ta e përtoj si zezë. Po, se sa thjeshta që? Po. Mund të interpretohet si mëkat, keqe. Po, e kuptoj. Okej? Mëkat, një gjë keqe. Po. Mund të interpretohet padije, errësirë. E kuptoj. Dëm. Dëm. E kuptoj, po, po. Kapën të? Po, shumë mirë. Tani, ajo që është interesante këtu, për të kuptuar çfarë do të thonë këto simbolet e algoritmit simbolik, se njerëzit i quajnë si të vështirë, në fakt janë gjërat aq të thjeshta sepse dituria e vërtet hynore është e thjeshtë. Po, nuk është e ndërlikuar, po të ndërlikuar e bëjnë për shkolla. Po. Të ndërlikuar, parasysh. Le të marrim këto dy simbole, thot Petru Zhej në kodin F, këto janë të një llojta. Po. Janë ekuivalente quhet, okay? Simboli ndarjes dhe rrethit Z. Po, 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 janë ekuivalente. Në kodin F, okay? Po. E çfarë do thotë kjo? Ë? Pikërisht. Për shembull, kjo gjë është një detyri në fakt, sepse në aspekt gjuhësor, shqipja po. Për shembull, ka fjalën dëm, do të thotë ndarje apo jo shqip. Po. Po. Edhe dëm do të thotë dëm. Dëm, po. Je këtu, je edhe këtu. Këto të dy janë një lojë. Pra këto dy fjalë, shkenca gjuhësore sot, pa Petru Zhejn, thotë që këto dy fjalë nuk kanë asnjë lidhje me njëra tjetrën, janë kod, arbitrare. Okej? Këtë thotë shkenca tani. Kurse Petru Zhejn thotë që këto dy fjalë nuk janë kod. Pikërisht, janë... Janë plot. Janë... Kanë tregojnë diçka, pa tjetër. Tregojnë një lidhje simbolike dhe... Kur ti di një lidhje simbolike, atëherë ti ke dituri. Se sepse në fakt edhe për shembull në shqip kemi ndaj përsëri, po marr një shembull ose kemë mira. E kuptoj. Ndaj, në shqip kemi ndaj.
Këdhe në dy. Në dy. Po. Në dy, po, pra, bëj pis. Edhe këto dy fjalë janë të lidhura me njëra tjetërën, okay? Po. Pra, nuk janë kot. Edhe kjo lidhje gjysore, po, po pra, e ke ndarë edhe e ke ndyer. Po e ke ndarë e ke ndyer. Do me thënë e ke prishur. Po. E ke djallosur fare që i thonë. Bravo, me që ke fol fjallën djallos, ja po e vinë këtu, djalli. Mm-hmm. Ok, të kjo revizia. Djalli, djeli, po. Daloj. Mm-hmm. Daloj, pra ndaj, ndaj gjërë, ndaj, po. Djalli. Gjithashtu, pra nuk është kotë. Mm-hmm. Shqiptarët i dinin këto gjëra, prandaj ka ruajtur gjërat në gjuhë. Dësh dituri, ta them pak më parë. Shumë e bukur. Damun. Po në gegnisht i damun, i ndar, po. I ndar, damun. D. Po, po, e sa. Telefon. Po, po. I damuni është demoni. Demoni. Ja, pak më përpara tabelën sepse vetëm dem duket. Ah, po, demon, tani po e pam sakt. Demon. I damuni është demoni, djalli, demoni, po. Pra, është një ta gjë gjithandej, do të thotë që është e vërtet. Pra, gjithandej, edhe në gjuhë të tjera, është e vërtet, okay? Pra, në me një farë mënyre, nëse mund ta përkufizojmë, mund të shikojmë që nëse shikojmë e lexojmë dhe studiojmë libra e Petrozhei, do të kuptojmë shumë shumë gjëra që i kemi pas mister deri tash. Pra, çfarë do të thotë kjo? Roli mesianik, libra aforizmave dhe librat e tjerë që ka bërë Petrozhei, apo jo? Po. Ai që bëhet thoi on që bëra këtë për një arsye, apo jo? Po, thjesht për të sqaruar çfarë është simbolika e Petrozhei, që është shumë e thjesht. Çdo kush e kupton këtë gjëra dhe kalamajt, apo jo? Po, shumë e thjesht. Pra, ajo që ju thatë në fillim që na mësonte Pitagora që njerëzit nuk kishin klasa, po i mësonin gjërat në natyrë, i mësonin gjërat duke bizeduar, duke i ushtruar këto mësimet gojarisht edhe duke i vazhduar. Nuk ishte rëndësi se ishte 10 vjeç, 12, 15, a i mjaftë të ishte të rethi aty dhe i mësonte këto mësimet, pa qënë i detyruar që të rinte, të ishte detyruar të mësonte, po thjesht nga kureshtja i kuptonte dhe i vazhdonte dhe i zgjeronte në veten e tij. Shumë për shkak të kisha ose në përfet, thonë jo po djall, jo po dorë, ashtu si i freksoj njerëz. Po, fet abrahamike nuk diskutohet që janë tash këto janë demon, zeza e njerëzimit, nuk diskutohet, por që demon ose djall thjesht është dikush që është larguar, që është i damur nga Zoti. Zoti është që është këtë era, apo jo? E tana. E kuptoj. Kur ndash, bëhet si më thënë dëmë. Dhe më thënë, kur ti largohesh nga dituria vërtet, kur ti nuk e dritë, pra kërë sirë, etjere, dhe në përgjithësi, në këtë botë, duan që njerëzit mos t'i marrin dëshë të gjëra. Kjo është pjesë një nga si shëmbullë. Tani, unë do të sëroj ty, qofse mund të vazhdojmë, apo jo? Po, vazhdojmë dhe pak, kemi dhe pak minuta, pasi jemi në fund të emisionit, po edhe pak minuta do t'i rezervojmë, pasi është vërtet interesante. Okej, okay, vazhdojmë edhe pak për me që jemi të groli Shqipës. Po, po. Që t'i bindim, këto mm-hmm. që Shqipja është shumë e fuqishme dhe është e vërtetuar shkencërisht, me shkencën e Petrozhei, okej? Okay? E kuptoj, po. Për shembull, le të marrim fjalën anglisht. Po. Damage. Dëm. Damage. Dëm. Po. Po? Po. Ju lutem vetëm pak tabelën pak më drejt, ashtu, mbani ashtu drejt që edhe të duket po edhe mos reflektoj drita. Po. Damage, po. Okay. Dëmi, po. Damage do të thotë prishje, dëm, po, të vërsysh? Po. Okay. Po. Dëm. Damage lidhet direkt me shqipen dëm. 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 Dan, pra me një ndarje. Po. Pra Shqipja? Fia, po, dam. Shqipja? E sjaron shumë mirë. Shqipja thot, jam unë, jam Shqipja. E tregojnë qartë betëm. Jam unë, do të tregojnë
pse kjo domethënë dëm, okay? Ose prishje, ke parasysh te? Po, pra. Edhe ka të bëj gegnishtja, si sa bukur futet gegnishtja, a? Po, pra, pikërisht, direkt. Po, dam, dëm, e damën, dam, po. Dëm, dëm, e thët, shqipe e qënë për një simbol. Fi, po. Po, kjo antyshja, dam nuk do sot ndarë në anglisht. Nuk do sot. Po. E ndarë, nuk ta kuptimin e ndarës pare. Po, ka kuptimin e dëmit. Kuptimin për marë, po. Tani, simboli, kodi fët, ju e marët vesh i kemi rrethin e zi, edhe kjo është dëm. Po. Pra, dhe më thëmë, pra, shqipja i merë, qënë tek simboli, dhe i jep kuptim atë që ajo ka në të vërtet në ditët e sotme. Kodi fët okay? është fia që e përdorin sot në shkrimin grek, por që është kjo fia që të parë tani kanë sjaruar shumë bukur. Nuk është fia, po është fia është tjetër, kujdes. Fia është kjo? Po, fia e vogël dhe fia e madhe. Okay. Kurse këtu kemi thjesht një rreth i plot. Do t'ju lutesha ta mbani tabelën pak më drejt se reflekton. Po, ashtu mbani drejt, shumë mirë, po. Okej. Okay. Kjo është ndarja, është simbol. Po. Simbol. Po, e kuptoj. Tani do marrni një shembull të fundit fare, italishte? Po. Kondanare. Do me thëmë dënoj. Po. Kondanato i dënuar. Dënuar. Po, dënoj kondanare. E kete në anglisht kondem, ke parasysht ti? Po. Tani, që ha si sjarot kjo? Ose kur thonë në anglezët damn, dreqin, indar, do me thëmë, indar. Ne nga ndarje, pra dhe këtu, shqipja? Dan, po. Vjen tani shqipja me krahët si shqiponj për të ndihmuar këtë fjalë që kur të sqaroj kuptimin e vet, përndryshe nuk ka për të zbotyr. Shumë e bukur. Vjet të viteve, okay? Shumë e bukur. Shqipja dan e çon tek simboli ndarjes. Erdhi te një simbol. U shpëtoi kjo fjalë, okay? Sepse këtu kemi kodin F. Kemi rrethin e zi që do thot dënim. Dënim prishje po. Malkoj, gjithë gjithë. Po filloj t'i kuptoj dhe unë më qartë shumë gjëra që se unë e kam librin aforizma dhe thënë drejtën, por diku kam gëtësër sepse nuk i kuptoja ka që mirë sa mi ke shpjeguar. Dhe nuk ka shantë që i t'i kuptojnë pa i shpjeguar. Dhe dikush t'i sërë, si qishte? Më duke se do bëjmë dhe unë zënë si ytë në të artëmin të futem në ato linqët ku sëqaron. Je mirë sa ardhur. Pra është simboli JP, Darius apo jo? Dhe jo koncepti që merreshin gjuhëtarët të sot. Që akoma merren sepse nuk e din shkencën petrologjike. Unë fakt librin këtë libër kam përkthyer në norvegjisht. Po. Është edhe përkthyer në norvegjisht. Sepse Petro donte, është në fakt amaneti i tij. Po, po e drejtë. Ka qenë shumë sakrifica për përkthyer librin në norvegjisht, nuk është kollaj për këtë që librin në gjuhë, por unë kam do të duhet kohë sa njerëzit ke parasysh ti ta kapin. Po. Logjikë e simbolit, ato s'po e kapin në Shqipëri, çat presim nga këto tuaj. Norvegjezët, po. Mirë. Atëre, ja edhe pak? Po, mund të vazhdoni edhe pak, po. Pra, është simboli, kjo logjikëre e simbolesh është artikuluar nga profesori Petro Zhej, shumë bukur për gjithë ne, në ato që ai ka quajtur pra algoritëm simbolik. Këto është algoritmi simbolik, simbolet, që janë shumë thjeshta. Po, po, si shta, dhe kalamajt e kopshit, pas 50 viteve do të merren në to. Ai, algoritmi simbolik si për kufizim, pak më kollaj, është një artikulim logjik i mendimit mistik, mitik. Këto janë gjëra që të lashtët e dinin. Dhe dinin që popullsia do bëj pak jo e zgjuar, të uleshin dhe ka ruajtur brenda në gjuhë. Do binte njohuria, po. I ka lënë si gjuhën dhe Petro Zhej i është dashur gjithë jeta të bëj këtë zbulim për algoritmin simbolik. Okej? Okay? Shumë vite, shumë experience, ke parasysh, ato që din. Algoritmi simbolik është multidimensional, a i ka përcen dhe hyn
në shumë fusha të dijes. Si ajo, sigurisht gjuhësore, siç e përmendëm më parë, por edhe në fusha të tjera filozofike, mitike, mitologjike, kozmologjike, metafizike, matematike, fizike e shumë tjera. Muzikë, gjithashtu. Për shembull, këtë lidhjen simbolike që bën pak më përpara, kjo apo jo? Pak më drejt tabelën, pak më drejt se nuk duket gjë, po. A e bëm të shpar? Po, e bëm. Ndarja. Ndarja, ndyrja. Po. E kishë në bëmë që bëm shpar, po. Tani, kjo është gjua e simboleve, është kudo. Në fe, në shkencë, ku tu është. Po, okay? Futet gjithandej. Po, sepse e kanë adoptuar gjithë. Po, në fe, për shumë, kemi mëkatin original. Peccatum originalis, okay? Mm, cili thotë që ndarja nga Zoti, e thonë ato feja, okay? Është mëkat. Ta pak si shtramur. Po. Okay? Po. Pra keni në fe, okay? Në Bibël, e keni në Kur'an, për shumë shkenca thotë, kur ti në matë, mund të shohë gjatë fizika kuantike, po s'pa i fusim këto që mos t'ingatrojmë shumë. Krijimi i botës, kozmologjia, nga ndarja, nga e gjitha, apo e tjere tjere, ka shumë. Pra, algoritmi simbolik të futet kudo. Të dish algoritmi simbolik, ti mund të zbërthesh dituri botërore dhe të vërtetosh, a janë ato të vërtetë, në fakt. Dhe, shumë e fuqishme. Edhe diçka të fundit, para se ta mbyllim, Afrodita, nuk e di nëse do të doja të edhe për kurështin e njerëzve, me qënë se përmëndëm pak më përpara edhe planetin tokë, si është ajo, është sferike, është pjatë, apo është eshesht, apo është gropë nga brënda vrim. Cili që mendimi i Petro Zhej në këtë drejtim? Qëfar me ndonë të ajë në këtë Petro Zhej koncept? Nuk ka shkruar të për këtë gjë. Okay? Po, qëfar me ndonë të? Apo që pik pamje kishte, do më dhëmë për tokën? Kjo është pak një temë tjetër, por... Jo, shkurtimisht mund të asjarojmë më gjatë në një emision tjetër, por që shkurtimisht sa për kureshtja. Mund të asjarojmë një emision më tjetër, por ke parasysh... Po? Një nga të simbolin rrethit zi, po? është pak me ndarjë, apo jo? Po. Rrethit zi që... Regjia të lutem pak më e vëmendshme, regjia, po? Apo jo? Okej? Okay. Po? Një nga kjo... Ky simbol i rrethit zi interpretohet dhe si bota materiale. Po. Materja. Materë, që matë, ka diçka që e matë, diçka e matëshme materja, po. Po, ki matra të sjaruar nga Petro Zhej në mënyrë fantastike për shkencën e fizikës kuantike, ato që duan të studojnë. Po. Dhe më shkurtimisht, po, si qa mendimi kishte Petro Zhej për këtë drejtim, në këtë aspekt? Okej, ja ki rrethjen e ndarë? Po? Toka? Po? Qeli. Pra toka e shesht. Toka e shesht. Deshe me dy fjallë? Pra pikërish kjo është koncepti i parimit kozmik të Petro Zhej. Qeleshja e shqiptarve? Është pikërish si kjo kambana. Në formë kambane. Pak gjë e thilla për njerëzit publikën, po mund t'i themi herë tjera. Sido që t'jetë, në fakt, pas bërë librin, pra detyrën e masterit, që Petro më kishte sqaruar dhe shumë puna që ka marrë janë të zbërthyera dhe të kontrolluar nga Petro. Thotë se s'do publikojnë gjërat që mendoj unë, apo jo? Normal. Dhe është sqaruar tek vizioni mistik i universit dhe Norvegjisja, ky libër këtu. Po. Okej? Okay? Po. Këtu sqaruar e gjithë metodologjia për të zbërthyer gjuhët e gjithë botës në fakt. Dhe un kam marr shembull gjuhët nordike me në krye norvegjishtën, meqense di shumë mirë apo jo? Po, normal. Norvegji? Dhe njerëzit mund gjejnë kuptoj dhe librin tim. Petro më ka thënë që librat e tij ndjente që do bllokoheshin përpara se të ndronte jetë. Edhe unë i thoja po si ka mundsi? Si ka mundsi? Nuk e besoja, më thonë drejt, tani po, që ndodhi atë. E ka parashikuar, po, sepse nuk duhet që njerëzit të lexojnë atë që thamë përpara. Njerëzit duhet të dinë ajsa nuk duhet të kuptojnë më shumë se sa duhet. Pikërisht.
për të mos humbur pushtetin ata që e kanë, që sundojnë gjithë botën. Po, sepse edhe diçka fundit fare, para se ta mbyllim. Në kodin E, që thashë kodi i Unis ose kodi kodi E, okay? Po. Në kodin E, një nga simbolet kemi rrethin e të tërë. Kjo përfaqëson diturinë hynore, kjo përfaqëson ngjitje sipër. Po. Sipër. Edhe kemi aforizmin sipër është super. Super. Kur shkon pra tek supet? Po. Okay? Ngjitje? Pra, ngjitje është gjithmonë ngjitje, domethënë evoluim, përmirësim, çdo gjë që bën, apo jo? Është. Pra, në diturinë e kodit E është dituria, si më thënë, që Zoti, si më thënë, ja dha njeriu që kur i krijoi, apo jo? Kjo dituri është shumë e bukur. Është stuar, si që thash, që është dhe kodi fe, fë, pra copa, ndarja. E qartë, okay? E qartë. Dhe, anë, unë pasi njofta Petrë Zhej, në fakt, bëra Librin, okay? Unë u njofta gjithashtu në 2018 dhe me një mjeshtër të diturisë së Vedave. Pra Shantri Vedi, dhe a i në fakt në mësue diturinë e Vedave akoma më shumë. Ku, në Norvegji është ky, apo në qa vendi? Këtë e takoha në Shqipëri. A, në Shqipëri. Është në Shqipëri, ndodhet në Shqipëri. Jo, jo, nuk ndodhet në Shqipëri. Aha. Thjesht e takova dhe kemi takuar, pra unë jam dishepull e ti. Qithashtu. Është në cilin shtetë të botës jeton të ashtë jaj? Tani jeton në Angli. Në Angli. Po, qa nacionaliteti ka, apo? Indian. Indian. Pra, është indian, që ka jetuar në vëndet ku Veda ka qenë ma aktive, do më nga ku ka lindë. A i, bajt ka shumë emra, bajt si avatar i kove të tanishme. E tjerë, tjerë, pra, ditoria ti është shumë e pasur në aspektin e ditorisë o Veda, da bërë? Shumë mirë. Dhe, a i, kam suar mua shumë gjërë në fakt, dhe, se, unë e kuptoj atë, sëpse, gjithë, simet e kodit E dhe kodit F janë të vërteta. E kuptoj. Dhe në fakt unë jam tani mësoj nxënësit e mi, meditimin lotus ocean chat, ato që janë interesuar, aty mësoj dhe për gjërat e thjeshta. Shumë mësoj qëndërzimin e trupit, sepse qëndra është te kodi E, te kodi E kemi gjithashtu, me që kemi këtë kodin E, okay? Është qëndra. Qëndra e rrezit, po. Simboli i diellit përgjithësi, ato që kupton mitologji, po. Ose astrologji. Po, po. Të cilën do të pasuar. Po, po. Astrologjisë së diturisë. Pra qendra mistike është emri thjesht i Zotit, një nga emrat e Zotit, është qendra. Është sakt. Aksi i botës, etj, etj. Pra, këto gjërat që unë kam mësuar nga Petro, në fakt tani kanë vënë në praktikë. Shumë mirë. Pra, është rritur niveli prasysh, po, sepse një dituri quhet e plot kur ti e mëson dhe për dorë për të mirën e të stënë. Pra unë mësoj njerëzve si të rritin sistemin imunitetit të tyre, trupit, duke që ndërzuar trupin, ngjitjen, domethënë evolimin e shpirtit, përmirësimin e shëndetit fizik, duke përdorë zërin, mësojmë mantrat, më shqip e tjere, ato që janë të interesuar, mund të komunikojnë. E kuptoj. Mirë, shumë mirë. Atëherë unë shpresoj që juve t'ju gjejnë kollaj në rrjetin Facebook, që të kenë kontakte me ju ata që duan të dinë më tepër, mund ta kontaktojnë Afrodita Zaja aty në Facebook dhe të marrin kontakte, lidhje dhe pse jo dhe leksionet e dhura. Gjithsesi unë do doja të vazhdoja pafund këtë emision, por dhe minutazhi pasi kemi goxha kohë që jemi duke ndërtuar këtë emision. Ndoshta do të kemi rast të futemi përsëri për të shpjeguar detajet e tjera, sepse të shpjegosh profetin Petro Zhej, në qovë se mund të qenë këshu, të shpjegosh të njeri kaj të madhë, nuk do të mjaftonte jo një, jo dy, po shumë emisione, dhe do duheshin brigadat të tëra me njerës që të sqaronin sa do pak të madhështit të këti njeri, kaj të madhë që ne e kishim kaj qafër, është ka qenë një person që ka jetuar në brezin tonë, dhe nuk e kemi ditur, nuk e kemi njohur dhe vetëm tani, vetëm pak kohë pas vdekjes ti, më mirë vonë sa kur që thonë, po shikojmë do mënë ato veprat e ti dhe mirë është ti vlerësojmë dhe të shikojmë jo për të vlerësuar më shumë ato figurë që e vlerëson vetë veten,
po për të kuptuar edhe jetën tonë, për të marrë këtë trashëgimi se çfarë duhet të bëjmë dhe çfarë duhet të kuptojmë më shumë në jetën tonë, për të ditur pse kemi lindur shqiptar, pse jemi shqiptar dhe çfarë duhet të zhvillojmë në këtë shqiptari dhe pse duhet të shërbejmë kësaj shqiptarie dhe jo ta tradhtojmë apo ta deformojmë dhe ta bëjmë diçka që të tjerët na detyrojnë vetëm të mos jemi shqiptar, vetëm duke u larguar nga kjo gjë. Pra pse duhet të këmbgulin, pse duhet të këmbgulin te kjo gjë, pse është kaq madhështore të qenë shqiptar? E thon shpesh ose Amir me kënë shqiptar, dardanët, shqiptar dhe dardanis, shqiptarët në Emathi apo si quhet ndryshe Majdoni, por ja që shumë njerëz nuk e kuptojnë pse e thon, por ja që është kaq madhështore, kaq gjë madhe. Megjithatë, afërdita unë i falenderoj që ishit në këtë emision, shpresoj të jemi përsëri për të sqaruar dhe të tjera mistere apo fakte që i madhi Petrozhei na ka lënë si trashëgimi dhe madje është ndonjë gjë mirë që ai ka lënë, ju ka pasur dhe juve studente apo dhe nxënës të tjerë që ka pasur që ka mësuar, është një fat i madh që ai ka lënë diçka si trashëgimi. Pra është vërtet një njerëz shumë i madh. Po shëndet të tjerë të nxënës të fundit, un kam qenë në fundit. Nuk ka patur të tjerë pas jush. Historia e algoritmit simbolik mësohet vetëm kur ke në praktik, kur studion një gjuhë komplet. E kuptoj. Atëherë mund të mësosh. Dhe këtë gjë nuk e kanë tjerët. Megjithatë, unë edhe një herë ju falenderoj, dua të falenderoj edhe gjithë shikuesit që na ndoqën në këtë emision dhe të gjithë ata që na ndjekin përmes YouTube-it në ditët në vazhdim. Kështu që do ndajemi edhe këtu për sot, dashur miq, duke i falënderuar që na ndoqët në këtë emision Avantazh këtu në Alpo Televizion. Faleminderit dhe mirupafshim në emisionet e ardhshme.